Ministre e Inovacionit dhe Administratës Milena Harito, së bashku me Ministrin e Çështjeve Vendore Eduard Shalsi, inaugurua në Kruaj qendrën me një ndalesë të shërbimeve publike. Nga sot, qytetarët do të mund të marrin mbi 230 shërbime nga 6 institucione të ndryshme shtetërore në një zyrë të vetme. Vërtet nuk ka qenë konkretisht ose shumë pak pjesë e këtij projekti, por është mbështetës shumë e madhe reformës së administratës publike. Çdo hap të funksionojë, të jetë lidhur dhe të jetë koordinuar me gjithë të tjerët. Pushteti vendor, së bashku me mbështetjen e partnerëve të huaj, po fillon një proces transformimi. Në promovimin e qendrës në një ndalesë të shërbimeve publike në Kruaj, financimi përbashkët i Bankës Botërore Italisë dhe Qeverisë Shqiptare ishin të pranishëm edhe drejtoria e Bankës Botërore për Europën Jugëlindore, Ellen Goldstein, si dhe ambasadori italian Alberto Cutillo.